Ne kemi në këto momente edhe kolegen Keti Banushi. Do të rikthehemi sërish me kolegen tonë së bashku për të analizuar gjithë procese, sikurse për të transmetuar edhe njëherë këtë lajm që vjen nga SPAK. Të përshëndes Keti. Përshëndetje. Atëre mori fund odiseja e gjatë e ditës së sotme për zgjedhjen e kreu të ri të prokurisë së posaçme, ashtu siç u pa dhe nga votimi, ishin 5 nga anëtarët e Këshillit të Lartë të Prokurisë që votuan pro kandidatit Altin Dumani, duhet të thënë që ishin 10 anëtarë, pra nga 11 që duhet ishin, ishin 10 anëtarë nga Këshilli i Lartë i Prokurisë. Njëra nga anëtarët ka paraqitur dorëheqjen nga kjo përzgjedhje, pasi bashorti i saj kandidon për oficer të policisë gjyqësore në prokurinë e posaçme dhe janë po këta prokurorë që i bëjnë vetinkun dhe ajo e ka cilësuar si konflikt interesi. Dhe nga votat që u ndan, për Adnan Xholin ka votuar vetëm një antar i Këshillit të Lartë të Prokurisë, për Altin Dumanin 5 nga antarët e Këshillit të Lartë të Prokurisë, ndërkohë që për Edvin Kondilin kanë votuar 4 antar nga Këshilli i Lartë të Prokurisë, dhe ashtu siç është parashikuar dhe në ligj, fiton kandidati i cili ka më shumë vota, pra që aktualisht është Altin Dumani, ai që do të drejtojë prokurinë e posaçme për 3 vite të tjera. Po, dalemi pak tek karriera e zotit Dumani edhe kontributi që ai ka dhënë për sa i përket sistemit të drejtësisë që herët në fakt që prej vitit 2000 ku ka qenë në fakt prokuror në Tropoj e për të ndalur tek ka qenë pjesë edhe operacioneve të rëndësishme. Por mbledh tasi... Pa dyshim, është nga prokurorët e cili ka një karrierë të gjatë, ka një karrierë të gjatë në sistemin e prokurorisë, ai ka qenë prokuror, ka nisur nga Tropoja dhe më pas ka patur poste drejtuese, duhet thënë edhe në prokurinë e krimeve të rënda për një periudhë kohë, pastaj ka qenë dhe kreu i njësisë antikorrupsion që është krijuar më herët në prokurinë e Tiranës, më pas ka qenë drejtues i prokurisë apelit për të kurikthyer edhe një herë në prokurinë e posaçme ku ka mbajtur rolin e zëvendës kryetarit të këtë prokurisë së posaçme. Pra ka qenë zëvendësi zotit Kraja, ka qenë i angazhuar, ka qenë dhe drejtues i njësisë së krimit të organizuar, po pavarësisht saj, si që shpreh dhe ai, ka patur dosje të rëndësishme, të cilat i ka ende në zhvillim, 99 numëroi zoti Dumani, në të paktën në platformën që paraqiti para antarëve të Këshillit të Lartë të Prokurisë, aty ju bën një sër pyetjesh dhe ai të paktën në lidhje me dosjet që ka aktualisht në proces pretendoi që nuk do të heqë dorë prej tyre, pra, por do të shtojë orët e punës, siç u shpreh ai, siç ka punuar deri më tani, që nuk ka patur ditë pushimi, pra dhe të dielën u shpreh Dumani e ka pasur me kohë të pjesshme, ndërkohë që dosjet do t'i çojë deri në fund. Janë kryesisht dosje të krimit të organizuar, por ka dhe dosje të korrupsionit, të cilat i ka hajtuar zoti Dumani dhe janë ende në proces. Ndërkohë që duhet të theksuar dhe kandidatët e tjerë kanë paraqitur platformat e tyre, kanë paraqitur dosjet që kanë hetuar, atë çfarë do të bëjnë ata për prokurinë e posaçme, pra çfarë do të çojnë më tej ata dhe çfarë i mungon kësaj prokurie momentalisht dhe çfarë duhet përmirësohet. Gjithsesi kanë dhënë dhe opinionet e tyre në lidhje me pyetjet që janë bërë nga ana e anëtarëve të Këshillit të Lartë të Prokurisë se nëse do të kenë një emër titullari ose një emër të rëndësishëm në hetime, çfarë do të bëjnë, dhe pavarësisht kësaj zoti Dumani është shprehur për atë vlejnë vetëm provat dhe jo emrat. Apo kjo pothuajse ka qenë në përgjithësi një përgjigje nga të tre kandidatët, pasi siç dihet prokuria e posaçme është krijuar për të luftuar korrupsionin, ndërkohë duhet theksuar që ka qenë një proces i monitoruar dhe nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë qenë përfaqësuesit e saj që në fillim të procesit, ndërkohë që në momentin që ka qenë duke folur zoti
Kondili ka ardhur dhe vetë ambasadorja jurikim, e cila u kujdes të thoshte të jepte mesazhet e saj që nuk kishte ardhur për të ndikuar në proces, por për të parë procesin në mënyrë që dhe ky proces të mos njollosej. Pra zonja jurikim tha që në krye të prokurorisë së posaçme duhet vendoset një person i cili nuk është i kapur nga askush, pra ai nuk duhet t'ia di përndër askujt se përse është zgjedhur në krye të këtij institucioni. Pra, la të kuptoj që erdhi vetëm për të parë procesin në mënyrë që procesi ishte sa më i pakontestueshëm.